Shkolla e mesme tekstile, si çdo vit edhe këtë vit, ka organizuar ekspozitën për nder të 7 marsit, ditës së mësuesit, në Galerinë e Arteve Pamore në Tetov. Me këtë u hap ekspozita realizuar nga nxënësit e shkollës së mesme tekstile në Tetov. Në këtë manifestim u ndan mirënjohje për profesorët dhe nxënësit më të suksesshëm. Kjo datë është datë e shënuar për gjithë arsimtarët shqiptar, kudo që janë, pra urime festën, duke ju dëshiruar shëndet dhe suksesit të reja. Edhe shkolla e jonë, për me seksionit përgatësish drejtimit të dizajnit, është munduar që më këte ekspozit të shënoj këte përvjetor, dhe shpresën që edhe përvjetorët tje nuk do të ngelin të pa shënuar dhe pa rezultate. Ndërka që i pranishëm, ka qenë edhe uthejci i sektorit për arsim në komunën e Tetovës, Ilias Halimi. Sot, shqiptarët kudo që janë në me shumë respekt e kujtojnë 7 marsin e vitit 1887, kur për herë të parë në Korçë filloi mësimin në gjuhën shqipe. Andaj, kjo e arritur e madhe për shqiptarët, festohet nga ana e arsimtarve, profesorve, institucioneve arsimore, shqiptare, kudo në botë, nga se është një ditë e rëndësishme dhe e veçantë. Ndryshe, me rastin e 7 marsit, ditës së mësuesit, sot telegrame urimi dërguan kryetarët e shumë komunave, partive politike dhe shoqatave të ndryshme jo qeveritare.